Gara për deputet, unë jam në nivelin terciar të i punu që 11 vite për i baj. 6 offer si specialist dhe si specialist. Çka të nxiti, doktor? Është e dhëmshme në farkushtes na punojmë. Është e dhëmshme degradimi edhe njërimi që bëhet për institucione shëndetësore. Prandaj unë kam luftë të ashpër. Me Komplet sistemin për me kthy dinjitetin e doktorit edhe mjekut, edhe infermierit në falë, duke ofruar shërbimin edhe tjetë qender pacienti. Nuk mujmë ndryshe. Po tash gjendja? Gjendja është alarmonte. Është pikëlluese këtu. Absolutisht. Duke filluar, deshta me cek, për shembull, janë dikun 580 mjekë sipas dhonave të udhës të mjekëve, që janë të papunë, 88 vetëm këtë vit kanë lypur lejet për shpërngulje jashtë vendit. Nëse zgaboj edhe prej qershurit deri tash sa kanë diplomuar afrohet ofër 600 mjekë të cilët janë të papunë. Arsyeja pse ik mjeku, pse nuk le jap mundësinë me u zhvillu. Nuk i hap konkurs për vazhdimin e shkollimit specialistik. Ka mjek të përgjithshëm që 4 afër 5 vite punon në nivelin primar pa të drejtë për shkollim specialistik. Është e gabueshme duket. Absolutisht. Ato janë vitet e humbura të Një profesionisti. Sigurisht. Çdo mjek Për çfarë arsye ndodh kjo, doktor? vetëm për shkak të mos organizimit edhe mos funksionimit të sistemit shëndetësor.